Si pas planit të përcaktuar për vitin 2023, Bashkia Shkodër vazhdon pastrimin e kanaleve të dyta dhe të treta kulluese. Drejtori I bujqësisë në Bashkinë Shkodrës, Alban Sekja, thotë se Bashkia po punon ngushtë me bordin e kullimit në Lezhë, në jurisdiksionin e të cilit janë kanalet e para kulluese, dhe se është bërë një punë mirë në këtë drejtim sa I takon rehabilitimit të tyre. Vlen përmend këtu theksoj një punë mirë ka bërë me kanalet që Bashkia Shkodër në jurisdiksionin e saj ka vetëm kanalet e dyta dhe të treta, domethënë sekondare dhe terciare. Por kanalet e para kulluese I ka bordi kullimit Lezhë, si dhe hidrovoret. Vlen të përmendet puna e mirë që kanë bërë edhe bordi kullimit I Lezhës, edhe kjo difton edhe puna që ka bërë Bashkia Shkodër tash sa vite, jo vetëm si mjet, por çdo vit periodikisht të bëj punë të mirë në pastrimin e kanaleve. Mund të them mund të jenë shembull se ka dhe I plan menaxhimit të kanaleve kulluese që se ka si bashkinë në Shqipëni. Këto kanale kulluese ndikojnë direkt në prodhimtarinë e tokës, por edhe në kullimin e shpejtë të tyre pas rreshjeve të shiut, pavarësisht intensitetit. Pastrimi kanaleve e dha veten, e tregoi veten përsëri si në 2021 si tash në vadimin e ujnave. Se kanalet kulluese janë për evadimin e shpejtë ujnave. Dhe më thonë, çdo ditë minimalisht mas përpunimit shkarkimeve të hidrocentralit, çdo ditë minimalisht janë tërhek rreth 400-500 hektar ujë nga si përpaqja të tokës përmytën. Kjo dipton që sistemi funksionon. Administrimi I sistemit të ujitjes nëpërmjet kujdesit, sigurimit dhe administrimit të qëndrueshëm të sistemit të ujitjes dhe shmangja përmbytjeve është një nga sektoret prioritar të institucionit të Bashkisë Shkodër dhe Bordit të Kullimit për vitin 2023.